Policia e Kosovës ka njoftuar se rreth mesnatës ka pasur shpërthim nga një granadore në Mitrovicën e Veriut, ku përpasoj kanë mbetur dytë plagosur. Granata e dorës është hedhur pranë një prej lokaleve në kryqëzimin pranë Fakultetit Teknik. Lajmi është konfirmuar edhe nga zëvendës drejtori i policisë Kosovës për rajonin e Veriut Veton Elshani, i cili tha se dy persona janë plagosur në veri të vendit si rezultati një shpërthimi të ndodhur pak para mesnatës. Elshani ka treguar se dyshohet se mjeti shpërthyes është një granadore dhe se ngjarja ka ndodhur tek hoteli Bisevac. Njëri nga personat e lënduar është në gjendje më të rënduar. Rreth orës 23:50 dyshohet se ka shpërthyer një granadore tek hoteli Bisevac rruga Knjaz Milosh në Mitrovicë të Veriut, ku si pasojë shpërthimit janë dëmtuar rreth 4-5 vetura dhe dy persona janë lënduar. Njëri ka lëndime më të rënda dhe policia është në spital, ka thënë Elshani për mediat në Kosovë. Ndërkohë në vendngjarje kanë mbritur edhe pjesëtarët e Uleksit dhe Kforit. Policia më njëherë ka nisur hetimet mbi këtë rast, arsyet se pse ka ndodhur ky shpërthim ende nuk dihen.